Mes ditën e sotme është zhvilluar mbledhja e radhës e Këshillit Bashkiak nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Më herën në rendin e ditës ishin përcaktuar 5 pika dhe pas ditën e së mërkurës u shtuan edhe 2 të tjera, duke çuar në 7 numrin e përgjithshëm të tyre. Këshilltarët që morën pjesë në mbledhje dhanë dakordsinë për projekt vendimet e paraqitura. Rendi i ditës i mbledhjes së sotme të Këshillit Bashkiak ishte: miratimi i familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtozuar për blok ndihmën ekonomike deri 6% dhe fondi gatar dhurat e bashkisë për muajin shkurt 2021. 2. Miratimi i drejtjes së gabimeve me karakter material në vendimin e Këshillit Bashkiak numër 127 datë 24/12/2020 për sistemin e taksave dhe tarifave vendore në qytetin e Durrësit për vitin 2021. 3. Miratimi i disa ndryshimeve në vendimin e Këshillit Bashkiak numër 126 datë 24/12/2020 për listën nëmërore të nxënësve të arsimit parauniversitar dhe konvikteve të shkollave të mesme profesionale që plotësojnë kriteret ligjore për përfitimin e bursave dhe pagesave për vitin shkollor 2020-2021. 4. Raport mbi veprimtarinë audituese të Drejtorisë së Auditimit të Brendshëm pranë Bashkisë Durrës për vitin 2020. 5. Miratimi i përdorimit të fondeve të trashëguara nga viti 2020, të cilat i shtohen buxhetit të vitit 2021 të Bashkisë Durrës. 6. Miratimi i listës së subjekteve përfituese që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit për pallatin numër 1062, rruga 26 Nëntori dhe pallatin numër 14, rruga Petraq Boshnjaku, njësi administrative numër 2, të dëmtuara nga fatkeqësia natyrore tërmetit 26 Nëntor 2019. Dhe 7. Përvimin e procedurave të prishjes së detyruar të një objekti banimi prom privat të pallat, ndodhur në njësinë administrative numër 4 në Durrës, në zbatim të ekspertizës së selluar, hartuar nga Instituti i Ndërtimit Tiranë.